Për të prekur të panjohurën, nuk është nevoja të udhtonin hapësirë, apo të zhyteni në thellësitë më të mëdha që oqeanet ofrojnë. Në fakt, një vend shumë më i lehtë për tu arritur, por po aq misterios dhe i panjohur, është pylli tropikal i Amazonës. Kjo zonë e madhe është para syve të gjithë botës, por pjesë të saj ende mbeten të pashkelura. Le të fillojmë me lumin dhe të njihemi pak me gjeografinë e vendit që të dini se me çfarë kemi të bëjmë. Lumi Amazon është lumi më i madh në botë. Shumica e pellgut të tij është mbuluar nga pyjet tropikale. Afërsisht 5.500.000 km². Kjo është më shumë se sa sipërfaqja e Spanjës, Francës dhe Gjermanisë të marra së bashku. Do të ishte thjeshtë e pamundur të eksploroni plotësisht një zonë kaq të madhe që nuk mund ta shihni plotësisht nga lart. Pasi pyjet e gjelbra janë shumë të dendura. Të kalosh përmes tokës në të është jashtëzakonisht e vështirë. Dhe atje thellë në pyjet e shiut është vendi ku fshihen shumë sekrete. Nuk është aq e lehtë për t'i zbuluar ato, dhe ndonjëherë është pothuajse e pamundur. Territori i Vale do Javari konsiderohet si më pak i studiuari, edhe pse kjo zonë është më e madhe se Austria, është tëpia e vetëm 3000 banorëve autokton të Brazilit. Shumica e të cilëve janë të lidhur me botën e jashtme. Por atje ndodhen gjithashtu edhe fiset pa kontaktuara nga bota e jashtme. Askush nuk ka mjaftueshëm informacion rreth tyre. Në ditët e sotme ekzistojnë shumë pak grupe të tilla dhe shumica prej tyre jetojnë në pyjet tropikale të Amazonës. Rreth 2000 njerëz janë banorë të përhershëm të Vale do Javari. Ata u përkasin të paktën 14 fiseve të ndryshme. Njerëzit nga bota e jashtme pothuajse nuk vinë kurrë pranë vendbanimeve të tyre, dhe kjo nuk është për shkak të frikës nga banorët vendas. Këto fise mbrohen zyrtarisht nga autoritetet braziliane, në mënyrë që bota e jashtme të mos i dëmtojë. Ekspozimi i tyre ndaj pjesës tjetër të botës ka shumë disavantazhe, ku më kryesoria janë sëmundjet infektive. Njerëzit të cilët kanë jetuar në izolim për shekuj nuk janë imun ndaj sëmundjeve që ne njohim. Edhe një grip i zakonshëm mund të çojë në një epidemi të tërë. Në fakt, ndërveprimi me botën e jashtme është një kërcënim i drejtpërdrejt ndaj jetës së tyre. Megjithatë, shkencëtarët akoma ndrojnë për të pasur akses tek këto fiset e izoluara e për të studiuar kulturën e tyre. Këta njerëz mund të kenë informacione shumë të vlefshme mbi misteret e shumta të Amazonës. Ka kaq shumë mistere në thellësitë e këtyre pyjeve, madje thuhet se ka gjurmë edhe të civilizimeve të lashta atje. Civilizime për të cilat shkencëtarët nuk kanë arritur të mësojnë asnjë të dhënë deri më tani. Në 2018-ën, arkeologët arritën të zbulonin një vendodhje unike në pjesën jug perëndimore të Amazonës. 81 ndërtesa të lashta përfshir kanale, diga dhe struktura të tjera. Një qytet i tërë ose ndoshta edhe një shtet i vogël. Për qindra vjet, e gjitha ishte e fshehur në thellësitë e Amazonës, dhe askush përfshirë dhe vendasit nuk ishin dyshuar asnjëherë për ekzistencën e një thesari të tillë historik. Shkencëtarët mendojnë se ky qytetërim ka ekzistuar diku nga 1250 në 1500 vjet para erës tonë, një kohë në të cilën rreth 1 milion njerëz mund të kenë jetuar atje. E megjithatë ne nuk dimë asgjë rreth tyre. Arkeologët gjithashtu kanë gjetur edhe qindra struktura të tjera që duken të jenë të bëra nga njeriu. Mundësitë janë të larta që banorët e lashtë të këtij vendi merreshin me bujqësi, si dhe ishin shumë të aftë në punimin e qeramikës. Shumë vende në Amerikën Jugore që ne i konsideronim si pyjet paprekura, mund të jenë duke fshehur fusha dhe kopshte të braktisura. Kjo është pikërisht ajo çfarë mendon arkeologu Cfare Fshihet. Sipas tij, ky civilizim i lashtë kuptonte shumë më tepër rreth punimit të tokës sesa ne në ditët e sotme, por ky zbulim i vitit 2018 nuk është i vetmi i llojit të tij. Teksa studionin një zonë që më parë kishte qenë pyllëzuar, shkencëtarët zbuluan forma të shumta gjeometrike të vizatuara në tokë. 450 forma gjeometrike janë gjetur të vizatuara në pjesën veriore të Brazilit dhe Bolivisë. Më e vjetra e këtyre formave u krijua nga 3000 deri në 3500 vjet më parë. Qëllimi i tyre mbetet i panjohur për shkencëtarët. Ndoshta format e çuditshme gjeometrike ishin vend takime për kryerjen e ritualeve. Asgjë nuk dihet rreth banorëve të lashtë të Amazonës. Le të kujtojmë se Amazona strehon një numër shumë të madh krijesash unike. Pyjet e Amazonës janë shtëpia e të paktën 400.000 lloj bimësh, më shumë se 2000 lloj peshqish, 1294 lloje zojsh, 427 lloje gjitarësh, por pse pikërisht këtu dhe jo në ndonjë vend tjetër?
Një nga teorit pretendon se aty ku sot ndodhet pylli tropikal, dikur ndodhe një det. Një studim i publikuar në Science Advances pretendon se pylli i Amazonës është përmbytur dy herë në kohët e lashta. Përmbytjet zgjatën 200.000 dhe 400.000 vjet secila. Kjo teori është konfirmuar nga disa zbulime shumë të pazakonta. Për shembull, në Kolumbi janë gjetur dhëmb peshkaqenësh. Kur bëhet fjalë për misteret e xhunglës, është e pamundur të mos mendojmë për Eldoradon. Eldorado, qyteti mistik, shteti apo ndoshta një perandori e tërë, një vend ku ka kaq shumë flori dhe gur të çmuar, saqë çdo kush mund të bëhet i pasur. Historia e Eldorado është e komplikuar. Miti ndoshta fillon me kreun e fisit Chibcha. Kreu i fisit u mbulua me argjil dhe u spërkat me flori të thërmuar, derisa ai u kthye në Eldorado, njeriu në Florint. Gradualisht, një njeri i Florint i dha jetë një qyteti të Florint. Kërkuesit evropian ishin të entuziazmuar për ta gjetur këtë vend. Ata kërkuan dy shekuj për ta gjetur qytetin e humbur, madje disa edhe pretenduan se e kanë gjetur. Ekzistonin harta misterioze dhe legjenda evoluoi vazhdimisht me detaje të reja. Në fund, Eldorado u bë një metaforë. U bë emri i çdo vendi ku dikush mund të bëhej pasur dhe qyteti i vërtet i art nuk u gjet kurrë. Por ai mund të ekzistojë vërtet. Ndoshta të gjitha kërkimet që u zhvilluan ishin në vendin e gabuar. Edhe pse kjo nuk duket të jetë shumë e mundur, nga ana tjetër, ka shumë pjesë të xhungleve të Amazonës që nuk janë eksploruar plotësisht. Askush nuk e di se çfarë fshihet në thellësitë e panjohura të këtij pylli misterioz. Ndoshta brenda disa viteve vet Eldorado i vërtet do të zbulohet. Kjo sepse pylli i Amazonës po shkatrohet me ritme shumë të larta. Në pyjet e Amazonës ka zjarre në çdo kohë. Çdo vit sipërfaqja e zjarreve rritet, por arsyeja e zyrtare mbetet e njëjtë. Njerëzit ndezin zjarre në mënyrë të paligjshme për të hapur toka të reja, e gjitha në emër të agrokulturës. Por përveç zjarreve për të hapur toka të reja, shpeshherë shfaqen vatra zjarri edhe në territore shumë të vështira për t'u arritur, dhe që janë pothuajse të pamundura për t'u shfrytzuar për qëllime agrokulturore. Pra, kush dhe pse po i shkakton këto zjarre?